Më mungonin zërat e fëmijëve të mi, dhe besoja se dikush më priste ende. Po ndërsa unë shkrinja jetën në emigrim, ti jetoje një dashuri tjetër me tjetër njeri. Në heshtje, i varrin e familjes son, kam numëruar në 8 larg shtëpi son, me duar të ngira për një të ardhme. Çdo djerë së mbante emrin tuaj, çdo ndër fytyrën e fëmijëve, ndërsa unë sakrifikoja çdo që për familjen. Ti jetoje një dashuri tjetër me një njeri tjetër, pa më thënë asgjë, pa më lënë as të kuptoj. Ti më thoje na mungon, ndërsa zemra jote ishte larg me dikë tjetër. Unë ndërtoja familjen nga larg, ti e shkatroje në heshtje. Gënjeshtra ishin të gjitha, buzëqeshjet betime sytë e tu. Unë luftoja vetëm për familjen, ti më harove për një tjetër dashuri. Më vrave pa më prekur fare, më le vetëm në këtë mërgim. Dhe kur e vërteta doli në dritë, mu shem bota brenda shpirtit ti. E disa net kam fjetur me foton e fëmijëve, e disa herë kam qarë në heshtje, ndërsa ti ndërtoje një tjetër. Unë ende të qaja gruaja ime, 3 vite gënjeshtra, 3 vite duke më vrar nga dal. Dhe unë budalla i verbër i lutesha Zotit të ruante. Ti nuk traftove vetëm një burr, ti traftove njeriun që darinin shpirtin dhe jetën për ju. Ndoshta humba familjen, por jo zemrën e një babai. Në çdo frymë që ma jetojnë fëmijët e mi. Gënjeshtra ishin të gjitha, çdo fjalë që më dhe ishte mashtrim. Unë të fala jetën time, ti ma ktheve me dhimbje dhe mërgim. Sot jam i thyer në heshtje, por ende qëndroj në këmbër. Dhe një ditë e vërteta do bëhet gjykimi yt na. Dhe fëmijët e mi një ditë do ta kuptojnë, kush luftoi vërtet për ta.